sekretari për një opozitë bashkuar, por në fakt Astrit Patozi ka regjistruar një parti e cila do të bëjë një zgjedhje. Rudina Hajdari ka deklaruar që mbaj këtë zgjedhje. Gjeneza të keqes ku ndodhemi janë zgjedhjet falso të diktuara nga krimi. Prandaj nuk do të ketë më zgjedhje falso. Nuk do të ketë më parlament falso. Nuk do të ketë më qeveri falso, nuk do të ketë më drejtësi falso, natyrisht nuk do të ketë më as opozit falso. Ju faleminderit.